Përshëndetje gjithë. I nderuar zoti ministri i Brendshëm. I nderuar drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Të nderuar deputet. I nderuar prefekti qarku Durrës. Të nderuar drejtues institucioneve, kolegë dhe gjithë ju të pranishëm në këtë ceremoni. Jemi mbledhur sot në këtë takim për të prezantuar seksionin e forcës posaçme operacionale të drejtorisë vendore të policisë Durrësit, se një strukturë e rëndësishme e kësaj drejtorie. Është kjo forcë shtuar operacionale e cila është një mundësi dhe garanci shtesë për të prodhuar më shumë siguri dhe qetësi në qytetet tona. Kjo strukturë e mirë organizuar dhe mirë trajnuar është e aftë të kryejë detyra operacionale në rritjen e sigurisë publike dhe mbështetjen e strukturave të tjera policore në drejtorinë vendore të Durrësit. Shkurtimisht do të ndalesha edhe tek situata e rendit të sigurisë publike në qarkun e Durrësit. Situata e rendit qetësisë në përgjithësi paraqiten parametra normal dhe kënaqshme. Shërbimet e policisë Durrësit, ashtu siç u angazhuan maksimalisht për pasojat e tërmetit ndodhur 26 nëntor, ashtu janë angazhuar edhe për mbështetjen ligjore të gjitha strukturave shtetërore për ndërtimin e objekteve të dëmtuara nga tërmeti. Ka pasur angazhim maksimal nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë dhe komisariatet në varësi të saj për parandalimin e përhapjes COVID-19, duke ushtruar përgjegjësitë funksionale dhe zbatuar me rigorozitet aktet normative të qeverisë, urdhra dhe udhëzimet e Ministrisë së Brendshme dhe detyrat e dhëna vazhdimësi nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Me të njëjtin angazhim dhe seriozitet u morën masa duke bashkëpunuar me të gjitha institucionet për mbarvajtjen dhe rritjen e sigurisë gjatë sezonit turistik 2020. Është luftuar me forcë kultivimi bime narkotike kushdo ditë nga shërbime për policisë Durrës. Komisariatet në varësi janë angazhuar maksimalisht për kontrollin e territorit duke përdorur dron për kontrollin e zonave më të thella efektiva, duke mos lënë pasdore veç kësaj dhe goditjen e krimit mjedisore si dhe mbështetjen e strukturave të IKMT-s. Drejtoria e qarkut Durrës prej fillimit të vitit ka realizuar 77 operacione policore, ku vlen për të përmendur operacioni Trajektoria, ku arrestua shtetasi Astrid Thaçi si autori disa vjedhje me dhunë, jo vetëm qarkun e Durrësit, por në qarqe të tjera. Operacioni Parkingu, ku arrestua posejdusi një sasi 38 kg lëndë narkotike heroin, e kapur në portin e Durrësit. Operacioni Verioni, ku sekuestruan në tentativë të transportuar sasi e konsiderueshme kanabis, si dhe operacioni Arza, ku sekuestruan 1.5 milion euro pasuri e paluajtshme. Gjithashtu vlen për të përmendur zbulimin e ngjarjeve të rënda kriminale, dokumentimin e tyre dhe arrestimin e autorëve të këtyre ngjarjeve. Për gjithë rezultatet e mësipërme, falenderoj për mbështetjen e strukturave Ministrinë e Brendshme, drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, të gjitha strukturat e policisë drejtorinë vendore të policisë Durrësit, të cilët me i përkushtim dhe gatishmëri maksimale kanë përballuar me sukses të gjitha situatat e krijuara, si dhe kanë bërë më të mirën për garantimin e jetës, pronës dhe qetësisë, duke treguar përkushtim në zbatim të ligjit. Po kështu, nuk mund të lë pa përmendur dhe bashkëpunimin dhe besimin e qytetarëve për të cilat gjërasin ti falenderoj, pasi vetëm në këtë mënyrë mund të realizojmë më së miri detyrën tonë. Për më tej, fjalën po e jap drejtorit të përgjithshëm policisë shtetit. Ju faleminderit. Nderuar zoti ministri Brendshëm Dheshaj, të nderuar deputet, nderuar prefekti qarkut, të nderuar përfaqësues të pushtetit vendor dhe drejtues të institucioneve, të nderuar drejtues, kolegë të drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe drejtorisë kufit të migracionit. Siguria është faktori kyç për zhvillimin kapilar të jetës së vendit tonë dhe në këtë kontekst policia është aktori kryesor për të prodhuar rende siguri dhe garantoj dhe të mbroj ato. Sigurisht që e vetme dhe pa mbështetjen e qytetarëve dhe të qeverisë dhe ligjvënësve, policia nuk mund të realizonte dot më së miri këto prioritete madhore, apo kur ajo është e vogël në numër, e pa trajnuar dhe pa bazën logjistike të nevojshme për të kryer detyrën. I preka këto dy elementë thelbësor për të bërë prezent më mirë para publikut arsyen e këtyre takimeve, që në konceptin tim janë takime shumë me vlerë, pasi do të forcojnë më shumë bashkëpunimin me qytetarët dhe do rrisin besimin e tyre të policia. Të nderuar pjesëmarrës, gjatë viteve të fundit, policia e shtetit është përfshirë në një proces të gjerë transformimi në filozofi, trajnime, rinovim të moshës, shtim të organikës dhe të bazës logistike dhe në pajisjen me automjete të reja.
falë mbështetjes së qeverisë dhe në kundesin e veçantë të kryeministrit të vendit, zotit Edi Rama dhe të ministrit të brendshëm, vetëm para një muaj, policisë së shtetit ju shtuan 500 funksione organike. Kjo mbështetje e rëndësishme për policinë e shtetit. Na dha mundësinë që të krijojmë në të gjithë vendin, pranë të gjitha drejtoritë vendore të policisë, forcën e posaçme Shqiponia dhe të shtonim në pikat e kalimit kufitar këtë kufirit të rinj dhe të reja, duke përmirësuar akoma dhe mëtej shërbimin për qytetarët. Tashmë nuk kemi një skuadër eksperimentale në çdo drejtori vendore, por kemi një forcë të kompletuar me vajzat e djem, të aftë profesionalisht, të mirë pajisur me logjistikë dhe me mjetet e reja bashkore. Të nderuar deputet, mbështetja juaj për policinë është një shërbim që shkon drejt për drejt te qytetari, pasi policia në vetvete është një organizatë në shërbim të qytetarëve dhe për këtë gjej rastin të shpreh mirënjohje dhe falënderimin për kontributin tuaj në mbështetjen e policisë. Qarku Durrës në tërsi është një qark jo i lehtë për të menaxhuar nga strukturat e policisë, për shkak të situatës kriminale të trashëguar ndër vite, por fal përkushtimit dhe punës profesionale të strukturave të policisë që operojnë në këtë qark, aktualisht kemi një qark me parametra optimal të sigurisë. Reagimi në kohë e me profesionalizëm dhe puna e përbashkët hetimore e policisë kriminale në drejtimin e prokurorisë kam bërë që disa ngjarje të rënda kriminale të zbardhen në kohë dhe autorët të vijnë në pranga. Bashkëpunimi me qytetarët ka qenë efikas dhe shumë vendimtar në parandalimin e disa konflikteve me armë që mund të çonin në ngjarje të rënda kriminale me pasoja në jetën e njerëzve. Të nderuar kolegë, ju përballuat me profesionalizëm dhe përkushtim nga rkesë maksimale për shkak të fatkeqësisë natyrore të tërmetit, të pandemisë shkaktuar nga COVID-19, në punën parandaluese në kultivimin e trafikimit të kanabisit, në përballimin me sukses të sezonit turistik dhe në parandalimin e goditjes së krimit ndërkufitar, dhe për të gjitha këto, ju falenderoj dhe ju inkurajoj që të vijoni me të njëjtin intensitet edhe në muajt në vijim në të tjera sfida të përditshme. Për qytetarët e qarkut të Durrësit, forca e posaçme Shqiponia, që sot prezantojmë, është një mundësi dhe shpresë më shumë për siguri. Ndaj, kërkoj që nga të gjithë ju të mos ia vrisni këtë shpresë qytetarëve, por të punoni me përkushtim, ndeshmëri e sakrificë për të parandaluar dhe goditur palikshmërinë në tërsi dhe të shfaqni një performancë sa më të mirë në publik, duke bërë që qytetarët të shikojnë tek ne, tek ju Shqiponjat dhe policia në tërsi, sigurinë dhe engjëjt mbrojtës të sigurisë. Suksese dhe punë të mbarë. Ftoj prefektin e qarkut për të përshëndetur. Përshëndetje të gjithëve. I nderuar zoti ministri, të nderuar deputet, i nderuar drejtori përgjithshëm policisë shtetit, të nderuar pjesëmarrës. Sot në të vend bukur, buza Adriatikut, ne po bëjmë prezantimin e skuadrës Shqiponia të drejtorisë vendore të policisë qarkut Durrës. Policia vendore e qarkut ka qenë dhe është në kryet punëve të saj, sa i përket rendit dhe sigurisë publike, një ndihmuese për gjithë komunitetin qark. Qarku i Durrës, siç dihet tashmë, është goditur nga dy tërmete të fuqishme dhe më pas nga Covidi. Në çdo aspekt që lidhet me këtë emergjencë natyrore, ka qenë kjo polici në ndihmë të popullatës dhe të institucioneve. Kjo polici po përballet çdo ditë me krimin organizuar, luftën kundër kanabisit, trafiqeve të ndryshme e tjerë, gjë që ka bërë të mundur të ulen ndjeshëm tregusit e rendit dhe të rritet siguria publike në qark. Në prezantimin e sotëm të Shqiponjave, një ekip i ri, një njësi e posaçme operacionale që i bashkëngjitet strukturës së drejtorisë vendore të policisë qarkut. Kjo dhe në kuadër të programit të madh të qeverisë shqiptare, pra kemi shtim të kapaciteteve në shërbim të rendit të sigurisë publike. Por jo vetëm kaq, por paralel dhe në vimësi kemi edhe shtim të buxhetit të policisë, teknikës moderne, shtimit të logjistikës në përgjithësi deri në brezin e ri të policisë. Më kryesorja qëndron që këtë brez të ri të policisë është përgatitja dhe trajnimi i tyre. Të njësi që shikojmë sot, para këta të rinë, në vazhdimësi do të marrin një trajnim e kualifikimit specifik për të qenë të aftë dhe profesionistë në kryerjen e operacioneve që do ngarkohen në terren. I uroj skuadrës së Shqiponisë, jo vetëm qarkut Durrës, por të gjithë njësit në qarqe, suksesën këtë detyrë të shpejtë dhe të ngarkuar.
Fjalën e merr ministri i Brendshëm Zoti Sandër Dhesha. Përshëndetje të gjithëve, nderuar deputet, nderuar drejtues të autoriteteve vendore, të institucioneve të tjera, drejtues të policisë së shtetit. Spari ju përgëzoj për praninë sot në këtë ceremoni të thjeshtë, veçanërisht deputetët, cilët me pjesëmarrjen e tyre dëshmojnë edhe seriozitetin e angazhimit të tyre në mbështetje të qytetarëve ndërsi, sepse duke mbështetur policinë e shtetit, në të fakt mbështeten qytetarët. Dhe besoj që të gjithë ndihen mirë, dhe sidomos djemt dhe vajzat e rinj që janë arrestuar sot para jush ndihen mirë kur shohin mbështetje dhe solidaritet të institucioneve, të parlamentit dhe të gjithë shoqërisë. Ne kemi nisur një tur takimesh në të gjitha qarqet e vendit për të prezantuar njësi të reja operacionale, të cilat janë krijuar në vim të vendimit të fundit të qeverisë për të shtuar 500 vende të reja në organikën e policisë së shtetit. Në fakt janë mbi 500, por 500 janë vetëm për këtë funksion, për skuadrat Shqiponia dhe policinë e kufirit, ndërkohë që shtesa ka qenë pak më e lartë dhe meriton vëmendje të madhe publike ky fakt për arsye se është një ndër shtesat më të konsiderueshme në numrin e përgjithshëm të policisë së shtetit që janë bërë në këto vite të fundit, ndonëse që nga viti 2013 numri i policisë së shtetit ka ardhur në rritje të vazhdueshme dhe krahasuar me 2013-ën ne sot jemi në 1700 vende organike, më shumë në organikën e policisë së shtetit, që do thotë një rritje e konsiderueshme e numrit saj. Por jo vetëm kaq, jo vetëm rritje në numrit, por rritje në përgjithësi e investimit të shtetit shqiptar, të qeverisë shqiptare për sigurinë publike, për sigurinë e qytetarëve. Nga 1700 vendet e reja organike të shtuara gjatë këtyre viteve, 700 i përkasin vetëm 2 viteve të fundit, të cilat janë kryesisht fokusuara në forcat operacionale, qofshin ato në bazë ose në nivelin vendor, ashtu edhe në nivelin qendror. Përmes shtimit të organikës policisë ne ecim në rrugën tonë tashmë të përcaktuar në strategjinë e sigurisë që kërkon më shumë punonjës policie me synim për t'ju afruar mesatareve më të mira të rajonit dhe të vendeve europiane sa i përket numrit të policisë ose të oficerëve të policisë për frymën e popullsisë. Ne ende nuk jemi atje ku duam të shkojmë, por ky proces do të vazhdoj me bindjen e plotë që çdo investim, dhe investimi në burime njerëzore është investim që kushton shumë, çdo investim në këtë drejtim është një investim në themel të zhvillimit të shoqërisë, sepse besojmë fort, ashtu si kundër beson çdo kombi qytetëruar, që siguria përkthehet në jetë më cilësore, në investime, në zhvillim të ekonomisë, të kulturës dhe të gjithë parametrat e tjerë që e bëjnë jetën me vlerë. Pra nuk e konsiderojmë shpenzim, por e konsiderojmë investim që rikthehet në mënyrë të sigurt dhe të shumë fisht. Jo vetëm shtesa e numrit organik të policisë, por edhe shtesa e njësive të reja ka qenë një prioritet i rëndësishëm i Ministrisë Brendshme dhe i Policisë Shtetit. Në harkun e disa muajve, në fakt, janë shtuar Policisë Shtetit përveç njësive operacionale Shqiponia në 12 qarqet, janë shtuar edhe një numër i konsiderueshëm njësish të reja të specializuara për të kryer detyra të veçanta në funksion të sigurisë, rendit dhe qetësisë publike. Kështu janë shtuar njësia E, njësia K, I-ja, C-ja dhe OFL-ja. Këto janë të 6 njësitë e specializuar në nivel qendror që janë shtuar në harkun e disa muajve. Njësia E ose njësia e ngarkuar me luftën kundër krimit ekonomik është një njësi e cila ka mbledhur me vete ekspertët më të mirë të policisë shtetit, qofshin ata me eksperiencë, qofshin ata të rekrutuar nga radhët e studentëve që kanë mbaruar me rezultatet shkëlqyera universitetet e vendit në disa degë prioritare dhe që ka marrë mision të luftojë krimin ekonomik dhe financiar, pastrimin e parave, të luftojë të ndjek paranë për të mbritur te krimi organizuar me besimin se vetëm ndjekja konsekuente e paras kriminale është rruga për të goditur dhe për të shtërruar
burimin e krimit. Njësia tjetër e rëndësishme e krijuar, e cila tashmë është plotësisht operacionale, është njësia K, njësia e ngarkuar me kapjen e personave që janë shmangur drejtësisë ndër vite. Për fat keq, vendi ynë ka regjistruar jo pak raste personash që janë shmangur drejtësisë, persona që kanë kryer krime, që janë dënuar nga gjykatat e vendit, por kurrë nuk janë vënë realisht për para drejtësisë, për arsye se në rrugë forma ndryshme kriminale ka gjetë streh në vende të caktuara të Europës apo më tej, dhe krimi i kësaj njësie të specializuar i shërben pikrisht këtij qëllimi, kapjes së gjithë personave që kanë llogari të pashlyera me drejtësinë shqiptare. Kjo njësi, e cila përbohet prej rreth 100 oficerë dhe specialistësh policie, ka filluar tashmë punën në kuadrët një programit gjërë, është antarësuar në rjetin përkatës europian të strukturave homologe dhe në kuadrët të një përpjekje të bashkërënduar me partnerët europian dhe më gjërë. Tashmë është përdit mbrapa personave të cilët kanë llogari për të kryer dhe për të dhënë para drejtësisë shqiptare. Njësia tjetër e rëndësishme është njësia I, njësia inteligjencës policore ose informacionit policor, e cila është krijuar në funksion të realizimit të parimit të policimit bazuar mbi inteligjencë. Policitë moderne ndjekin këtë parim, punojnë në bazë të inteligjencës, drejtohen nga inteligjenca, nga informacioni, dhe pikrisht për të krijuar një strukturë të tillë, të specializuar, ekspertësh nga fusha e informacionit dhe inteligjencës, është miratuar, është krijuar dhe tashmë funksionon edhe kjo njësi, ndërkohë që njësi tjetër, njësia C, ajo luftës kundër krimit kompjuterik dhe kibernetik, ka filluar aktivitetin e saj për të adresuar një segment të caktuar, por shumë të rëndësishëm të krimit, që është krimi kompjuterik, një formë relativisht e re e kriminalitetit, e cila ka zhvillim për fat keq negativ kudo në botë, është në rritje, është një tendencë që rritet për herë më shumë dhe ne na duhet që kësaj tendencë të përgjigjemi me krimin e kapaciteteve të specializuara policore, dhe kjo njësi kryen pikrisht të funksion. Njësia është ngritur pjesërisht, synojmë të ngrihet dhe të zhvillohet më tej. Me këtë rast gjej mundësinë të bëj thirrje të gjithë atyre që ndihen të aftë për të futur në botën e padukshme virtuale, në hapësirën e padukshme kibernetike, dhe për të funksionuar, për të operuar atje si punonjës të agjensive ligjzbatuese, si punonjës të policisë shtetit, që të bashkohen, që të afrohen me policinë në mënyrë që ne ta ngrim, të rrisim më tej kapacitetet tona në këtë fushë, për arsye se tendenca është që një pjesë e madhe e veprimtarisë kriminale po zhvendoset për ditë më shumë në hapësirën virtuale, dhe duke shkaktuar dëme jo të pakonsiderueshme. Ndaj e përsisë këtë thirrje për gjithë ata që ndjen veten të aftë për të bashkuar dhe për dhënë kontribut në këtë sektor mjaft interesant me një të ardhme shumë të madhe, qofshin ata nga fusha e informatikës, elektronika, por dhe shkenca tjera, ekonomia, financa, banka e tjera në radhë. Dhe strukturë tjetër e fundit e krijuar në funksion të këtyre qëllimeve të rëndësishme të policisë shtetit është struktura që ne i themi shkurt OFL, Operacioni Forca e Ligjit, është një strukturë e krijuar për të goditur asetet kriminale të cilat janë krijuar në saj të veprimtarive kriminale nga persona që janë dënuar për veprimtari të tillë, por që pavarësisht dënimit penal, pasuritë e tyre kanë mbetur për gjatë viteve që kanë shkuar të paprekura, duke krijuar një paradoks që nga një anë kemi njerëz të dënuar për veprimtari kriminale dhe nga ana tjetër kishim njerëz që ishin në zotrim të pasurive të pa justifikuara që qartësisht burojnë nga veprimtari e paligjshme. Dhe pikërisht për ta adresuar këtë pasuri të paligjshme, për ta hequr këtë pasuri të paligjshme nga disponimi i elementëve kriminale, është krijuar Operacioni Forca e Ligjit, kjo strukturë e posaçme e cila po punon në bashkëpunim dhe me këto struktura tjera që unë përmenda më lartë, në funksion të realizimit të detyrave që ligjvënësi i ka përcaktuar atij për ta goditur në thelb
veprimtarinë kriminale për të shterruar financat dhe asetet që mbajnë gjallë ushqejnë mëtej krimin. Të nderuar pjesëmarrës, jo vetëm shtimi numerik i policisë shtetit, jo vetëm shtimi i njësive të policinë e shtetit është objektivi ynë, por në radhë parë ndoshta para shtimit numerik ose paralel me këtë është modernizimi i policisë shtetit. Sepse nuk vlen thjesht burimet njerëzore nëse ato nuk mbështeten me kapacitetet e tjera, ndaj ne kemi punuar fort. Qeveria është treguar mjaft mbështetëse, madje do thosha bujare në kushtet e vështira ekonomike të cilat ka kaluar vendi për ta mbështetur policinë me financat e duhura, për ta mbështetur policinë me logjistikën e duhur. Dhe si shihni edhe sot këtu, ta djemë dhe vajza që fillojnë detyrën e tyre në Durrës janë të mbështetur dhe nga një flotë logjistike shumë e përshtatshme. Për fat të keq e panjohur rëndom nga policia e shtetit, të cilin jo rrallë kemi parë në të kaluarën, që ju ende se keni harruar kur shtynë të mjetet në rrugët e qyteteve. Pra në dispozicion sot ka një flotë të caktuar mjetesh, por jo vetëm mjete, dhe gjithë infrastrukturën e tjetër në shërbim të eficiencës tyre për ta përmbushur misionin ashtu siç duhet. Dhe modernizimi prap nuk është ky, nuk janë vetëm mjetet, nuk është vetëm teknika dhe teknologjia, modernizimi janë në radhë parë është cilësia e njerëzve, është përpjekja për të futur në radhë të policisë njerëzit e duhur, njerëzit cilësor. Këta pra shtesa prej 500 vetash që u bë këtë vit ka rezultuar nga një proces shumë i kujdesshëm për zgjedhje që është bërë një vit më parë, dhe 500 oficerë të rinj që ushtuan policisë në Korrik në fakt ishin rezultat i një përzgjedhje prej mbi 2500 kandidatësh me synim që të përzgjidhen më të mirët, më të devotshmit, më personat më me integritet, më me kapacitet për të shërbyer me profesionalizëm qytetarëve dhe sigurisë të vendit. Dhe në funksion të këtij modernizimi ne kemi hapur edhe një kanal të ri rekrutimesh policisë së shtetit, është një kanal i cili tërheq të rinj dhe të reja që kanë përfunduar me rezultate të shkëlqyera. Studimet universitare në disa degë të caktuara me interes të veçantë për policinë, siç është informatika, elektronika, ekonomia, financa, banka, jurisprudenca, dhe përmes këtij kanali ne kemi siguruar dy vite radhasi kontingjente shumë cilësore dhe shumë të dedikuara oficerësh policie që tashmë janë bërë pjesë e strukturave të hetimit në policinë e shtetit, por kjo rrugë dhe ky kanal rekrutimi do të mbetet hapur. Ne prapë si vjet parashikojmë të shtojmë edhe 300 të tjerë në Akademinë e Sigurisë, të cilët janë tashmë në procesin e testimeve për të bërë pjesë e policisë shtetit, ndërkohë që po ashtu një grup tjetër studentësh të ekselencës nga universitetet e vendit do t'i bashkohen Akademisë Sigurisë për të kryer trajnimin përkatës përpara se të mund të bëhen pjesë integrale e policisë shtetit dhe të marrin gradën përkatës të policisë. Kombinimi i gjithë këtyre faktorëve, investimi në burime njerëzore, trajnimi dhe kualifikimi i tyre i vazhdueshëm, investimi në logjistikë dhe në teknologji, të marra së bashku kompletojnë, si të thuash, atë tablon e përgjithshme të përpjekjes tonë për të ndërtuar një polici moderne, një polici e cila të jetë dinjitoze, e aftë dhe e gatshme për të përballuar kompleksitetin e sfidave me të cilat përballet. Arsye se për ditë më shumë sfidat shtohen, sa më shumë hapet shoqëria, sa më shumë zhvillohet ajo, aq më shumë shtohen dhe sfidat përballë policisë, se paralelisht me zhvillimin e shoqërisë, zhvillohet edhe krimi, zhvillohen dhe sfidat në fushën e sigurisë dhe trendit publik. Ndaj ne do ta ndjekim këtë rrugë me konsekuencë. Sa i përket Durrësit, për të dy fjalë për Durrësin, do thosha që është një rreth kompleks, me një situatë sigurie komplekse, me një trashëgimi jo të lehtë në fushën e sigurisë. Unë i përshëndes për pjekjet e policisë të bëra vitet ose muajt e fundit, do thosha, më mirë, në funksion
të adresimit disa çështjeve themelore të sigurisë, janë angazhimet të cilat premtojnë për ta thelluar më tej suksesin në disa fusha kryesore. Së pari, në rrjetin e sigurisë publike në tërësi, së dyti në nyjen më nevralgjike që ka Durrësi dhe Shqipëria, dhe së shpeti ndoshta edhe rajoni që do të jetë është porti i Durrësit, një vend ku kryqëzohen shumë interesa. Dhe përjedhoj një vend që tërheq edhe shumë krim dhe është detyrë e policisë Durrësit në tërësi, drejtorisë vendore të policisë, por edhe policisë kufitare për ta shtuar intensitetin e punës në mënyrë që porti të përditë më tepër të kthehet në një qendër ku zhvillohet tregtia, ku zhvillohet biznesi në mënyrë të lirshme, pa korrupsion, pa pengesë artificiale dhe pa ngarkesa të tjera, ndërkohë që po ashtu do të jetë një nyje e pakalueshme për çdo përpjekje kriminale, qoftë në fushën e trafiqeve, të lëndëve narkotikëve, të kontrabandës, të trafikut të migracionit paligjshëm, edhe fenomene tjera kriminale që e shoqërojnë automatikisht një nyje të tillë të rëndësishme. Po ashtu, për Durrësin me të rëndësi përpjekja për të thelluar dhe për të bërë të qëndrueshëm angazhimin kundër kultivimit kanabisit, sidomos në zonën e Krujës, ku ende rezulton që ka përpjekje, megjithëse goditjet ka qenë shumë të forta, policia ka bërë shumë goditje, por ende mbetet punë për të bërë për ta çrënjosur këtë fenomen të shumtuar kriminal, të cilin e kemi trashëgimi të tranzicionit shqiptar, po të cilin duhet ta shrënjosim një orë më parë për arsye se kanabisi në Kruj apo Gjetiu prodhon vetëm krim ndaj shterrimi i burimeve që mbajnë gjallë. Ende këtë fenomen do të na çojë në reduktim automatik të treguesve të krimit në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë. Ndërkohë që është e tepër ta them, por duhet thënë që Durrësi mbetet po ashtu një kuror edhe në fushën e turizmit në Shqipëri, por kjo për policinë do thotë një ngarkesë e shtuar, krahasuar me policitë e qarqeve të tjera, duhet të menaxhohen shumë probleme komplekse që lidhen me praninë e një numri shumë të madh qytetarësh nga vendi, nga rajoni edhe nga bota në një mjedis të ngushtë, relativisht në ngushtë në një kohë të caktuar. Prandaj specializimi i strukturave të policisë për ta menaxhuar mirë detyrën në fushën e turizmit mbetet prioritet i rëndësishëm, ndërkohë që për fat keq do na duhet ende që COVID-19-n ta kemi në katalogun e përgjegjësive të para tona, që kërkon angazhim të madh të strukturave të policisë. Me këtë rast dua të shpreh mirënjohjen e thellë për gjithë ata punonjës policie që janë angazhuar në këtë periudhë në vinë e parë fare kanë qenë punonjës të policisë, të cilët kanë mbajtur barrë të jashtëzakonshme, kanë paguar për fat keq dhe i shpim të madh, kanë qenë me dhjetra dhe dhjetra punonjës policie që janë infektuar. Për fat keq kemi patur jo pak prej tyre që kanë humbur dhe jetën për shkak të COVID-19-s. Do të thosha që me gjithë respektin dhe mirënjohjen që shpreh për gjithë punën e punonjësve të policisë dhe për familjet tuaja, të cilët mbajnë shumë barr që ju nuk mund t'i mbani për shkak detyrës, imagjinoj se çfarë ngarkese mund të kenë bashortet tuaja për të marrë me fëmijët ndërkohë që ju jeni detyruar të qëndroni rrugët e Shqipërisë ditën, natën, maleve të saj. Kështu që mirënjohja ndaj tyre është më e pakta gjë që mund të kemi, ndërkohë që vlen dhe angazhimi i qeverisë për të shtuar në mënyrë proporcionale mbështetjen ndaj policisë së shtetit si një detyrim i vazhdueshëm që na përkthehet ashtu si kundër e thash në vlerë të shtuar publike. Me këtë rast duhet ju uroj dhe gjithë ekipit të ri Shqiponia të Durrësit, pra njësisë re operacionale të Durrësit, suksese në punën e tyre. Duhet ju them që jeni në një ndër strukturat më të rëndësishme të vendit, në një drejtori shumë të rëndësishme, të ndërlikuar, kompleksin, si shtash, gjitha sfidat, pra ju keni
i keni gjitha sfidat, që nga sfida kufitare deri nga ato rurale. Dhe për këtë arsye do t'ju duhet angazhimi i madh. Ju e keni treguar veten sepse jeni përzgjedhur për këtu. Besoj që përzgjedhja ka qenë e duhur dhe ju do ta justifikoni besimin e drejtuesve tuaj, të cilët ju kanë përzgjedhur, por në radh të parë do justifikoni besimin e madh të qytetarëve, besimi i cili është oksigjen për punën e policisë shtetit. Duhet ju them diçka që ju kam thënë dhe kolegëve tuaj në qarqe të tjera, që duhet të ndiheni të fortë për sa kohë jeni me ligjin. Forca juaj është ligji dhe marrëdhënia me qytetarët, kështu që duhet të jeni shumë të qartë në këtë aspekt, kur nuk do të tejkaloni ato kompetenca që jep ligji, gjithmonë do të jeni një hap të tërhequr, një moment më vonë, edhe një hap më mbrapa, por kur nuk duhet të zbrapseni nga detyra për ta zbatuar ligjin. Ju uroj suksese të gjithëve, punë të mbarë, mbështetja nuk do t'ju mungojë dhe besoj që edhe për jush do të kemi atë që pritet. Faleminderit. Thank you.